Mos harrojnë, ne po shkojmë zgjedhjet lokale. Unë jam nga ata të cilët besoj që në zgjedhjet lokale nuk do shkohet me dy kandidatë. Po do si, shkohet me katër kandidatë. Firmos sot marveshja dhe u tha do shkojnë me një kandidatë. U firmos marveshja për të kryuar një parti të re politike. Pra, për këtë qëllim, Ilir Meta ndryshoj emrin e partisë dhe vuri partia Lirisë për t'i paraprirë emri të rritë partisë që do ndërtoj me Berishën, që do tjetë shtupia e Lirisë. Sepse ata presin që të humbasin logon e partisë në javën e partë në ndorit. Dhe për këtë arsye kanë lënë datën e mitingut 3-4 ditë pas vendimit të gjykatës. Pra, ata kanë përgatitur sulmin, apo le të themi reagimin politik ndaj marrjes logos. Pra, un kam bindje që Partia Demokratike do dali me Lulzim Bashën dhe Enkeleda Libejin do nxjerrë një kandidaturë me një koalicion të ri. Nga ana tjetër, Shtëpia e Lirisë, Partia e Re Shtëpia e Lirisë me Metën dhe Berishën do nxjerrë një kandidat të ri, në të cilën do të rivalizohet Ali Mehmeti me zotin Kliçi, dhe do kemi Erion Velin, po do kemi edhe një kandidat i cili pritet të organizohet nga disa lëvizje të tjera, jashtë PD-s, PS-s dhe grupit të Sali Berishës. Pra, do jetë Partia Demokratike, do jetë dhe Partia Shtëpia e Lirisë. Po, do jetë Partia Demokratike e Lulzim Bashës, do të rivalizoj me kandidat në zgjedhjet lokale, me kandidat të veçantë. Pra nuk do të jenë së bashku me Ilir Metën dhe Sali Berishën. Por që të dyja këto parti të djathta do të humbasin përballë kandidatëve të majorancës. Unë nuk di të them nëse do të humbasin apo do të fitojnë, nuk kam asnjë drejtun që të paragjykoj. Mund dali një kandidaturë mirë siç ndodh në Kosovë. Mos harrojmë që ka dalë Shpenda Meti dhe fitoj përballë disa partive.